Pozon buzë shkëmbit për të festuar fundin e izolimit, rrëzohet dhe vdes. Po festonte mbylljen e izolimit prej koronavirusit në Turqi dhe vendosi që të pozonte buzë shkëmbinjve në parkun e Duden të Antalya, aty ku priste prej shumë ditësh që të shkonte. U pozicionua teksa një mikja e saj i bëri fotografinë por papritur humbi ekuilibrin dhe u rrëzua. Është kjo mënyra në të cilën gjeti vdekjen tragjikisht 31 vjeçarja Olesia Suspitsina nga Kazakistani me banim në Turqi. Rëzimi nga 35 metra lartësi i shkaktoi vdekjen e menjëhershme. Trupi i saj i pajet u gjet në ujë. Olesia Suspitsina, e cila kishte punuar si guid për turistët për 5 vjet në të njëjtin rajon, kishte shkruar pak ditë më parë në Instagram: "I adhuroj bukitë e natyrës turke. Kjo është parajsa ime."